kur kena pas të takimin informal pra pas sesionit të parë, pas ti family photos, ka qeni sesion që ka qeni muatit për informal, aty ju qile dhe e qeshtje, dhe nuk mund me thanë tesh, nuk mund me tregu detajet, por pak a shumë, zdo kush ka tregu në qëndrimet e veta. Mendoni se duhet ta dënoj? Qëndrimi jemi shumë i qartë, qëndrimi jemi lidhur me qeshtje shumë i qartë, zdo kush bën aktivitete kriminale duhet të dënohet, ashpër, edhe kam thënë se duhet si, unë kam thënë këtë edhe për një javë në Tiranë, apo për 10 ditëve, se edhe dhe me thënë, bashkimi ndërkombëtare duhen mi gjetë edhe përgjegjësinë vetë për të çështje që ndodhin edhe në veri të Kosovës, edhe në Bosnën e Hercegovinën, edhe në gjithë Ballkanin Perëndimor. Edhe kjo ishte përmend sot edhe gjatë bisede, por a dini se problemi i shteteve Ballkanit Perëndimor është si na vetë mundana me përsjell rregulla të cilat i prunë tjertë. Kjo është situata në moment. Pra, kjo është pyetja cilin duhet të shtroni njerëzve cilat prunë vendime në Bruksel. Na duana me qenë kujdesh. Nuk duhena me leju si politikat pro-ruse të bahen dominuse në rajon. Na duana me ba çmosin si politikat edhe fryma pro-evropiane dominojnë në çdo shtet. Kja ishtë aja që ishtë qëndrimi jemë, por nuk mendoj se jemi afër një konfliktit madhë.